Emina e nxjerr bojën ndjekësit serb. Simboli i shqiponjës i bërë nga xhaka dhe shaqiri në ndeshjen e Zvicrës kundër Serbisë sensibilizoi shumë figura të njohura shqiptare. Një ndër to është dhe modelja e famshme Emina Çunmulaj, e cila është shumë aktive në profilin e saj në Instagram. Ajo publikoi një video ku tregonte se së bashku me të bijin Elan po shihnin ndeshjen ku luante Zvicra. Ajo e këshilloi Voglushen të kthehet nga televizori dhe të shikojë futbollistët shqiptar dhe më pas në një tjetër video Voglusha shfaqet duke bërë me dy duar simbolin e shqiponjës. Mirë po duket se ndjekësve të saj serb nuk u ka pëlqyer ky veprim dhe madje njëri prej tyre ka shpërthyer në të shara ndaj Eminës dhe shqiptarve duke e shara të rënd. Por modelja nuk ja ka përtuar dhe e ka quajtur një dështak ignorant dhe duke i publikuar dhe emrin. Ajo i shkruan: "Ignorant, kur je një idiot askush s'mund të ndonimoj. Ky është një dështak që mendon se mund të ma prish ditën. Jo shoku, unë thjesht do të ekspozoj."